Teleshikues të nderuar, mirë mbrëma, ju përshëndes dhe ju ftoj në emisionin TV Arkiv. Çfarë do të kemi sot në emisionin TV Arkiv? Jemi në vitet 77 dhe kemi një gazetar shumë të veçantë me një emision shumë të veçantë. Ai është Skënder Raufi, emri i njohur i gazetarisë në Maqedoni, i gazetarisë televizive. Në vitet 77, Skënder Raufi ishte një ndër gazetarët e rinj. Çfarë solli të veçantë në këtë redaksi, në këtë program, në këtë dritare të vetme televizive në gjuhën shqipe në Maqedoni në vitet 77 Skënder Raufi. Përveç klasit që reflektonte si speaker fillimisht e pastaj si një gazetar, Skënder Raufi solli në programin e gjuhës shqipe krahas gazetarëve të tjerë një mendim të veçantë filozofik. Në vazhdim ne do të shikojmë një emision të tij i cili është në kuadër të emisionit Spektri, që jepe çdo mëngjes, në më thënë çdo mëngjes kur kishin program, se programi nuk ishte i përditshëm edhe me pak orë, por që shifet që është punuar maksimalisht. Pra, në emisionin Spektri, jo rastësisht, Skënder Raufi ka kapur një temë shumë interesante, botimin e librit. Ai tregon se shtëpia botuese, e quajtur Nasha Kniga, ka botuar për herë të parë në një aksion të madh që është ndërmarr në ato vite për botimin e librave jashtë shkollor në gjuhën shqipe. Dhe siç thot Skënder Raufi, janë diku 78 tituj, gjë që nuk ishte ndodhur më parë. Skënder Raufi thekson se këto detyra jashtë shkollore që do t'ju jepen nxënësve të lexojnë jashtë procesit mësimor, jo vetëm që do të formojnë intelektualisht dhe do ndikojnë në ndërtimin intelektual të këtyre nxënësve, por do t'ju japin dhe një edukat. Pra, filozofia e saktë e Skënder Raufit funksionon, nuk e di sa ndodh kjo sot në botën e internetit, ku më shumë lexohet në rrjete sociale dhe në për internete, se sa një libër që shfletohet, që ka vlerë të pakrahasueshme, të papërsëritshme. Po më mirë, le ta shohim çfarë na thot Skënder Raufi në lidhje me këtë temë në vitin 1977. Spektator të nderuar, mirëmëngjes. Shtëpia botuese Nasha Kniga e Shkupit gjatë këtij viti vendosi të botojë lektyrën për nxënësit e shkollave fillore prej 78 titujsh me një tirazh prej afro 800.000 ekzemplarësh. Ky aksion që është i pari këtij lloji pas çlirimit të Këndej, me të drejtë gjoi interesim të veçantë në opinionin tonë e veçme tek punonjësit e arsimit. Prej shtypi dolën lektyra gjën klasën e 7, së shpejti pritet të dalin nga shtypi edhe ato të klasës së 8. Kazisoi rrumbullaksohet në tërësi ky aksion duke alektesuar nxënësit ton punën si në pikpamje të formimit të personalitetit të tij, ashtu edhe në pikpamje të shfrytëzimit të kohës. Bje në sy se kolegiumi redaktues i përbër prej 4 antarësh, botonjës, letrar dhe pedagog, kam bërë shmos t'ja qasin zemësit veprën më të mirë. Vërre gjithashtu se me kujdes është bërë seleksionimi veprave në pikpamje ideo-artistike dhe gjusoro-stilistike. Gjithashtu vlenë përmendet, dukuria se prej 78 titujsh, 23 tituj janë marrë nga letrarat shqiptarë të Jugoslavisë, 23 tituj nga letrarat e Shqipërisë, 22 nga letrarat e Jugoslavisë, 11 prej letërsisë maqedone dhe 10 tituj nga letrarët të njohur të letërsisë botërore. Në spektrin tonë sotëm, e pam të nevojshme të shqyrtojmë, sa do të na jetë mundur, këta arritje në fushën e arsimit dhe kulturës sonë.
Duke pas parasysh rritjen e të rësishme dhe zhvillimin e bashkësisë sonë vllazërore në të gjitha sferat tek popujt dhe komësitë tona, duke pas parasysh kërkesat e nxënësve dhe rekomandimin e entit për përparimin e mësimit dhe edukimit në Republikën Socialiste të Maqedonisë, si dhe faktin se lektyra shkollore në procesin edukativo-mësimor ka qëllim të caktuar, që del nga qëllimet dhe detyrat të mësimit, se lektyra shkollore duhet kuptohet si mjet me rëndësi të veçantë për formimin e personalitetit njeriu të ri dhe për arsimimin e tij, pasi lektyra duhet me sukses të aftësojnë nxënësit për lexim, ta kuptojnë atë, ta përjetojnë dhe ta gjejnë vehtëvehten në botën që hasin në libër. Në mënyrë pozitive ta formojnë vehtëdijen e vet. Në pikpamje letrare të zhvillohen e të tjera. Si përmarja botuese, Nasha Kniga prej Shkupi, si botonjës shumë vjeçari lektyrës shkollore, mori vendim të i hulumtoj mundësit për botimin e të rësishëm të lektyrës shkollore për nxënësit e shkollave filore që mësojnë Shqip. Në bashkëpunim me entin për përparimin e mësimin dhe edukimit Maqedoni dhe institucionet tjera, pranë kësaj si përmarje botuese u formua redaksie veçante prej punonjësve të daluar të kulturës, të cilët u zotuan të ndihmojnë rreth pregatitjes së titujve për shtypshkronjen. Obligimi nuk ishi vogël. Puna vetë tregoi se duhet të kontribuonin shumë për arritjen e qëllimit të dëshëruar. Pengesa e parë në të cilën hasëm që ajo se një pjesë e titujve që ishin të paraparë në planin mësimor dhe programin nuk gjindeshin prej autorve që jetojnë në Shqipëri. Mandej, ca titujve ishin të shkruar në gjuhën jo letrare, ndaj u paraqit nevoja që këto tekste të redaktohen në pikpamje gjuhësore dhe të përputhen me kushtet e normës gjuhësore. Qëndë para parë më shumë tituj nga letërsia jugoslave dhe ajo botërore që duheshin të përkëthejeshin në gjuhën shqipe. Kret kjo në fillim në u duk shumë e rëndë, por duke i falenderuar për pjekjes antarve të redaksis, veç mas letrarit Fezi Bojku, mandej Lutfi Rusit dhe përfaqësuesit nga enti për përparimin e mësimit Fejm Isajt, të cilët në mënyrë konsekuente u përpoqen deri në fund, arritëm në një kohë rekorde të përgatisim që të gjithë titujt që përfshin rreth 80 vepra. Kësaj ne i duanëm në fund për 5-6 muaj. Pa marë parasysh vështërsit që i përmenda, këto ditë libra dulën nga shtëpit botuese dhe gjinde në duart e nxënësve dhe në për bibliotekat shkollore dhe shtëpiake. Lektyrën, si dihet, e ka caktuar enti republikan i shkollimit dhe ajo ka fuqi normative për një afat më të gjatë. Në lektyrën janë prezantuar autor dhe tituj të njohur që konsiderohen si klasik në letërsin botërore për të rinjt, si Anderseni, Vllazërit Grimm e të tjerë. Pashtu një pjesë e saj përfaqësohet prej autorve jugoslav, kurse një pjesë tjetër paraqet veprat e njohura në të letërsisë së këtij lloji të shkruara në gjuhën shqipe dhe nga autor shqiptar. Në përgjithësi, përpjestimi është sipas mendimit tim mjaft i përshtatshëm dhe veprat e të gjithëve kanë një vlerë të lartë estetike, pedagogike dhe edukative. Gjatë kohës përgatitjes së kësaj lektyre për botim, që ishte mjaft e shkurtër, u bë një punë e madhe rreth unifikimit të gjuhës, sepse të gjitha veprat e shkrimtarve të huaj dhe jugoslav i gjetën të përkthyera në kohë të ndryshme. E meta, sa u tokën përkthimeve të shkrimtarve të huaj, qëndron në faktin se ata ndoshta do të duheshte të përkthehen nga gjuha originale. Për këtë ishin si redaksit të vetëdijshëm, për koha s'na premtonte një gjë të këtillë. Përkthimet në përgjithësi janë të qelluara, të dhëna me një gjuhë të pastër dhe të punuara nga përkthyes që njihen si mjeshtër të përkthimit. Për shkak të kohës së shkurtër, sigurisht që janë bërë edhe lëshime, për këto në një botim të arshëm do të evitohen.
Po të studiohet lista e titujve të përfshirë në lektyrën shkollore, do të shifet se sa i takon strukturës dhe përbërjes së saj, kjo shënon një hap shumë të rëndësishëm edhe të guximshëm si në zgjedhjen e titujve si vlera artistike, ashtu edhe në përbërjen e asaj çka është lektyrë dhe fjalë e bukur e shkruar për fëmijë. Kjo është si pasoj e një diskutimi të gjerë publik rreth listës së lektyrës të paraparë për shkollat tona fillore, në të cilën u inkuadruan shumë punëtor, arsimor dhe intelektual, shkrimtar dhe krijues dhe kontribuan për kohën e tanishme të formojmë një listë titujsh e cila është mjaft e përshtatshme. Edhe sa i takon çështjes së përfshirjes së fjalës për fëmijë nga tradita e jonë letrare, edhe sa i takon përfshirjes së titujve të cilët janë të krijuar nga shkrimtarët e rilindjes dhe nga shkrimtarët tjerë të kohës së sotshme në Republikën Socialiste të Shqipërisë, duke u mbështetur në zgjedhje me kriterë të titujve që ndikojnë si me vlerat e tyne estetike, ashtu edhe me përmbajtjen ideore në edukimin e fëmijëve, ashtu edhe për titujt e zgjedhur nga shkrimtarët shqiptarë të cilët jetojnë në Republikën Federative Socialiste të Jugosllavisë, pra mendohet në Krahinën Socialiste të Kosovës edhe në Maqedoni, a shkuar ka ajo që të përfshihen në lektyrë titujt të cilët nga përmbajtja e tyne kanë materje dhe brum të shëndosh, edukativ dhe arsimor, kurse nga ana e nivelit të tyre artistik të kenë arritur një pranim dhe një verifikim të çmuar dhe të mirë shoqëror. Është patur kujdesi duhur edhe në zgjedhjen e titujve nga letërsia jugoslave, e cila depërton në lektyrën tonë shkollore me 22 tituj, prej të cilëve gjithsej, çka është, mendoj se është rëndësishme të theksohet, 11 tituj janë nga letërsia që krijohet nga autorët që jetojnë në Maqedoni, do me thonë autorët Maqedonas, po ashtu edhe në zgjedhjen e titujve nga letërsia botërore, është patur kujdes që të përfshihen tituj të cilët kritika i ka vlerësuar se janë vepra me vlerë për edukimin e fëmijëve të shkollës fillore. Lektyra numër 6, Pika Gjaku, nesin nxënës të klasës 6 deri tani kemi lexuar shumë lektyra. Një ndërtyre është edhe lektyra Pika Gjaku nga shkrimtari i dalluar shqiptar Fatmir Gjata. Kjo lektyra është pjesë dhe me la shumë për shtypje të mira. Zemër nëne, në lëdinën e gjelbëruar të fushës së vjersit, duke luftuar trimërisht kundër armikut fashist, plumbat e goditën në krahëror luftëtari dhe trimin të mas Gjaferin. Ky lajm u përhap në gjithë brigadën, u përhap në Mërdinë, në Ljubonjë, në shtëpinë e vogël të Gjaferit, ku jetonte nëna Plakë dhe i rronte mendimet dhe i rronte kujtimet e fëmijëve të saja që sot janë rritur dhe luftojnë në marrë. Lajmi i zi rasi rufeja në zemrën e nënës. Djali i mas të vra në fushët të vjersit, por u vra për liri, tha nëna me zë të dridhur. Ajo nuk derdi as pak lot, jo, trimat nuk qahen dhe nuk derdhen për ata lot. Ajo qka është për tu potencuar, po saqërisht është fakti, që fëmit ton në shkollat fillore, prej tani kanë në dispozicion 80 tituj, nga klasë e parë deri në të tetën fillore. Një nxënës i shkollës fillore, nëse i lexon të gjithë këta libra, 80 tituj, ai ka shanse të jashtëzakonshme për zhvillimin e tij dhe për rritjen e tij, për formimin e tij si personalitet i shquar dhe i përparuar i shoqërisë son vetëqeverisje socialiste.
Bita e mi, e mora lajmin e humbjes se të shtreti tim dhe të shokut tuaj Gjafer. U dëshpërova, por ngushtlova që imbi radhësh mor ashtu si ka hije adhetarit të vërtetë. Do të jetë i pavdekur për mua, për juve dhe për popullin të cilit nuk i kurseju asgjë. Të jeni të sigur të bit e mi se jo vetëm që Gjaferin nuk do të vojtoj, por do të ngushëlloj gjithë nënat e dëshmorëve, gjithë nënat që i dhanë popullin dritën e syve. Unë kam akoma një djalë dhe një qupën në malë, bashkë me ju. Me këtë rast ju them të këshiloni ata dy që të mos dëshpërohen, për kundrazi të jenë kryet lartë dhe vrasja e vëllaut të tyre të nxitë edhe për tepër të vazhdojnë në luftën. Ju uroj bitemi fitim në luftë. Është e ditur se sa mund të ndikoj leximi një lektyre të komplete për shkollat fillore në lexuesin e ri, lexuesin e njom, në formimin e tij, në kulturën e tij të përgjithshme, në aftësimin e tij gjuhësor, në pasurimin e tij me shprehje të reja dhe në mundësitë e zgjeruara për të shprehur më mirë me gojë dhe me shkrim. Në zgjerimin e horizontit të diturive të tij të përgjithshme, të gjitha këto janë faktorë që ndikojnë dukshëm në procesin e shkollimit dhe rritjes së njeriu ton të arshëm. Lektura shtëpiake inkorporohet në lëmën e dytë të programit të gjuhës shqipe të shkollës fillore. Ajo përfshin tekstet që i lexojnë nxënësit në mënyrë individuale dhe për kohë të caktuar, të cilat në plan programin e ri identifikohen si lekturë shtëpiake. Plani dhe programi mësimor i gjuhës shqipe, lekturën shtëpiake e trajton si pjesë integrale të zhvillimit të kulturës së leximit, realizimin e së cilës e parasheh në proces gradual, krahas me përparimin e nxënësit gjatë shkollimit të tij. Pra, problemi i leximit të lekturës shtëpiake, zhvillimi i dashurisë për lezim dhe përgatitja e nxënësit për kuptimin, për jetimin dhe aplikimin e shprehjes së bukur gjatë komunikimit me gojë dhe me shkrim, kanë dalë nga qëllimet dhe detyrat e edukimit në vendin tonë, prej rolit shoqëror-pedagogjik të shkollës fillore dhe prej qëllimeve dhe detyrave të plan programit të gjuhës shqipe. Punëtori i mirë, ngrihet qimenat, pa dalë mirë dielli, merqe edhe shatë, pa uzbardhur qieli, narë vete me gasë, punon me dëshirë dhe dreka si u qasë, ha edhe pi mirë. Strëmbet kur frynë era, ashiu kur pikon, se këtu është vlera për atë që punon. Punën si e mbaron, që djerë se i rjedh dhe djeli përëndon, a ju veglat i mbledh. Brënavet në shtëpi, nga puna vjen të shlodhet, merë fëmijën në gji, edhe haqë të ndodhet. Vreshtën e ka kujdes, bagëtin e ushqen, pa mirë nuk rinë thesë. Të gjitha mirë i kthen. Vjeshta kur afrohet, a ju shtëpin e mbush, dhe ri e qetohet, pra në zjarit me prush. Sa gëzim a ju ndjen, kur ka se që duhet, di më ri i pëlqen, edhe kurës huet. Lektura shtëpiake gjatë realizimit të saj, kontribuon në realizimin e qëllimeve dhe detyrave të përgjithshme të gjuhës shqipe, edhe krahas me to, realizon edhe qëllimet e detyrat e veta, të cilat janë. Në mënyrë permanente zgjon dhe zhvillon interes tek nxënësi për lexim. Aftëson nxënësin që në mënyrë individuale t'i kuptojë veprat e lexuara, vlerat e tyre etiko-estetike. Ajo ka për qëllim të zgjojë aktivitet psikik tek lexuesi ndaj temave, ideve, përshkrimeve dhe problemeve që i hasa i në tekstet e lexuara, t'i bëjë ato si shkak për nxitjen e potencialit inventiv dhe kreativ të nxënësit. Shtëpisë si me, nuk të shaj se e vogël duke ndër tjera, nuk të shaj se e mjerë je pa lulzim, ngjat prindve të dashur, me vla, me motër, ndenju në një votër, në ty gjej pushim. Këtu zemra më qilet,
më cilet u zdaja, ndër muret të saja, zemra më gazmon. Me botimin e lektyrave për çdo klasë të shkollave fillore në gjuhën shqipe, është plotësuar dëshira e kahmoçme e nxënësve dhe arsimtarve. Mbasi për këtë gjë është ndihet një shprasti. Për lektyrat e botuara mund të themi vetëm fjalë të mira. Edhe një gjë pozitive si mbas mendimit ton, kam njaft libra që janë botuar në prozë. Me këte nuk desha të them se nuk duhet botuar në poezi. Çdo respekt pendave të poezisë, por e them nga praktika se veprat në prozë lexohen më me ëndje prej nxënësve. Shkolla fillore Istiqbal prej këtyne lektyrave ka marrë nga 35 komplete për çdo klasë. Natyrisht, të përjashtojmë klasat e 7 dhe 8 për të cilat ende nuk kanë dalë lektyrat. Por, këto nuk do të thosë se i plotësojnë të gjitha nevojat e shkollës, për arsye të numrit të madh të nxënësve, brenda këtij vitit na duhet me marrë ende. Vërehet një interesim i madh për këto libra. Këte e them në bazë të statistikës që kam marrë nga biblioteka shkollore. Mendoj se gjatë shkollimit fillestar, nxënësi do të ketë mundësi të lexojë afër 80 vepra. Ky është kapital që do të formojë personalitetin e fëmijës dhe do të nxjisë kërshëritë e tij për leximin e mateshëm të veprave letrare. Fjalët e Qiririt, në mes tuaj kam qëndruar e jam duke përvëluar që t'ju jap pakës dritë, natën t'ua bëj ditë. Do të tretem, të kullohem, të digjem, të përvëlohem, që t'ju ndri mirë e të shihni njëri tjetrin t'a njihni. Për ju do të ri të tretem, as një qikë të mos mbeten, të digjem të qaj me lot, se dëshiren se duroj dot. Unë zjarit nuk i druhem, dhe kur s'dua të shuhem, po të digjem me dëshira sa të mund të ndri më mira. Kur më shihni se jam tretur, mos pandeheni se kam vdekur, jam i gjallë e jam në jetë, jam në dritë të vërtetë. Unë jam i shpirtit tuaj, mos më kini për të huaj. Unë jam arsimtari vjetër i gjuhës e letërsisë shqipe këtu në Gostivar, dhe kështu në praktikën time kemi hasur mjaft vështirësi në lidhje me përpunimin e lektyrave shkollore, sepse gjerë më tani nuk kemi pas lektyra të botuara si pas plan programit të paraparsh për klasët përkatëse. Dhe kështu shpeshere nxënësit kanë qenë të detyruar ose të lexojnë një libër kolektivisht, të mlidhen në përshtëpi, ose të mbledhin prej një qyteti në një qytet tjetër të kërkojnë libra. Dhe kjo ka sjell mjaft pengesa në lidhje me zhvillimin dhe përparimin e nxënësve, sepse e dim se lektyrat shkollore këto janë ashtu një komponent mjaft i rëndësishëm, një themel mjaft i fortë për zhvillimin e kulturës së përgjithshme të nxënësve, sepse duke lexuar nxënësit ashtu formojnë plotësojnë dituritë e tyre, edhe ashtu zhvillohet të shprehurit, gjë që është ndjeje si nevojë, është kjo mungesë është ndjeje të nxënësit mjaft, sepse siç thash, mos pasja e lektyrave gjerë më tani ajo pengon të mjaft shprehjen e lirë të nxënësve. Nxënësit atë që e dinin nuk mundeshin me shprehje dhe me gojë. E tani kjo iniciativë e shoqërisë tonë, mendoj e ndërmarrjes botuese Nasha Kniga, është për të përshëndetur, sepse nuk është mjaft, nuk është pak që nxënësi të lexojë brenda 8 vjetëve 80 libra. Kështu unë mendoj se duke lexuar ashtu lektyrat me rregull, duke filluar prej klasës së parë, gjerë më klasën e 8,
Do të formojmë të nxënësit të shprehi pune, ashtu dhe të zhvillohet ajo, dashuria ndaj librit, dhe të zhvillohen ndjenjat ashtu e gjuhës, dhe të pasurohet fjalori i nxënësve me shprehje të bukura. Shkolla jonë pati fatin të furnizohet me kompletet e lektyrave shkollore prej klasë parë deri klasën e 6. Dhe këto lektyra i bleu nga 30 ekzemplarë, nga 30 komplete, kështu që nxënësit janë shumë të kënaqur nga leximi që kanë marrë. Po ashtu jemi parapaguajtur edhe për kompletet e klasave të 7 dhe të 8. Interesimi është shumë i madh si nga nxënësit ashtu edhe nga arsimtarët e gjuhës, që edhe më tutje, në rast se dalin libra më të reja, ne të mundemi të i blejmë dhe të furnizojmë shkollën, kështu që të i mundësojmë nxënësit të lexojnë sa më tepër libra nga lektyra shkollore. Fshati ku lindi djaloshi për të cilën flitej shpesh shqiptari i vogël Bezit, ku rritej dhe ku tani i kudoste dhën të quhej Bukovë. Ai është i strukur në një luginë të malit Shar, kreti veshur me drunj ahu. Prandaj fshati quhej ashtu Bukovë Ahishte. Në fund të luginës për herë vallëzon uji kristal të i burimit të Vardarit. Si pëllumba të bardhë midis aheve fshiken shtëpite e vogla të fshatit. Në mëngjes dhe në mbrëmje dëgjohen zilet dhe blegërima e kopesës së Bezitit. Ende pa e përshëndetur fshatin, djeli Bezit niste nga tjedra me dhenë të përpara, për herë kalonte pra në shkollës dhe nga dale humte në pyllë. Kishte edhe rrugët të tjera për në kulosë, por Beziti bënte si bënte dhe prap kalonte kësaj rrugë. Përpekja e shtëpis botuese Nasha Kniga, që të nxjerrë në dritë kompletin e lektyrës në gjuhën shqipe, paraqet një mirëseardhje për të gjithë opinionin, e veçanërisht për nxënësit dhe arsimtarët e shkollës fillore. Që moti ekzistonte nevoja për botimin e një përmbledhje të lektyrës në gjuhën shqipe, sepse deri tash arsimtarët kanë qenë të detyruar të bëjnë zgjedhjen e titujve dhe autorëve duke huajtur prej librave dhe teksteve të ndryshme, edhe pse për disa klasë ka patur tekste të botuara në këtë drejtim. Por kompleti i dalur, i kompletuar kretësisht, sipas asaj që është dhënë në programin mësimor, mendojmë se e ka plotësuar një nevojë të përditshme dhe njëkohësisht kjo paraqet edhe realizimin e dëshirës që ka ekzistuar në këtë drejtim, si ke nxënësit, ashtu edhe te arsimtarët e lëndës. Kompleti në fjalë, në moment ka plotësuar nevojat e nxënësve që në klasën e parë, gjerë në klasën e 6. Por, natyrisht, ajo që pritet të bëhet edhe për nxënësit e klasës e 7 dhe të 8, besojmë se do t'i plotësoj nevojat e nxënësve edhe në këto klasë. Shkolla jonë e priti me mirëseardhje të madhe paraqitjen e kompletit të parë, kështu që bëri edhe pajisjen e bibliotekës shkollore me një numër të caktuar kompletesh. Për çdo paralele nxënësish janë të siguruar afër 40 komplete, kështu që numri i tanishëm që është i siguruar i plotëson nevojat e tanishme të nxënësit. Në mbledhjen e këshillit të arsimtarëve, posaçërisht u shqirtua çështja e interesimit të veçantë që kanë shprehur prindërit e nxënësve për pajisjen e këtij kompleti në bibliotekat e tyre shtëpiake. Në këtë drejtim, shkolla ka marrë disa aksione për të siguruar parapagimin e nxënësve dhe në mënyrë të organizuar të sigurohet kompletimi i tyre me një numër të caktuar lektyre. Natyrisht, kompleti i dalur në gjuhën shqipe i ka plotësuar nevojat tona edhe nga aspekti i asaj, kështu që nxënësit nuk është më e nevojshme të bredhin poshtë e lartë për të gjetë lektur plotësuese. Këto ishin mendimet, vërejtje dhe konstatimet e antarve të këshillit të redaksis, botuesit, arsimtarve dhe pedagogve,
të cilët këto ditë ju rrekën punës me seriozitet, ta studiojnë dhe ta zbatojnë në praktik kompletin lektyrës në gjuhën shqipe. Gjithkah, për çdo njërit, dalja në dritë e lektyrës u përshëndet si hap me rëndësi të veçantë për zhvillimin e kulturës sonë, mbarvajtjet e arsimit dhe si kontribut i çmuar në krijimin e kulturës së nxënësit. Nxitjen e kërcërisë së tij për leximin e pasurisë mendore, e shprehur në veprat bukura letrare. Vehet tresë nxënësit që tash kanë mësuar njësër vjershash përmendësh. Në disa shkolla janë bërë detyrat e para për veprat e lexuara, kurse në disa mbledhje prindore është vënë në rend ditë nevoja pajimeve të bibliotekave shtëpiake në 78 vepra të reja të lektyrës shkollore. Jemi të bindur se praktika ndofta do të vijë në pak në një të mbetë, qoftë ajo natyrës së vlerës etiko-estetike apo e stilit dhe e kompozicionit, qoftë ajo natyrës se sa nxënësi mund ta perceptojë drejt për drejt brendinë e veprës dhe të ndjejë përjetime estetike. Mu për këtë, edhe lektyra do ta përcjell vazhdimin e këtyre epohime me kohë dhe kohë ajo do të plotësohet, ripërtrihet dhe do të pasojë ndryshime, me qëllim që veprën më të bukur që mund të dalë brenda një kohe t'ua prezantoj nxënësve tan. Lirisht mund të pohojmë se përpjekja e tanishme sa është e guximshme, aq është edhe e mirëseardhur, sepse është një gur i fortë në themelet e procesit edukativo-mësimor dhe një kontribut pa shoq në këtë drejtim. E pra, kjo ishte kronika e sjellë nga Skënderi Raufi në vitin 1977, për para se të ndahemi, dua të them edhe dy fjalë për biografinë e gjatë gazetareske të Skënderi Raufit, nuk mjaftojnë dy fjalë, në sigurisht në emisionet e ardhshme do ta kemi atë në studio. Skënderi Raufi, deri para dy vjetëve, ishte pjesë e programit Gjuhës Shqipe, gjithmonë interesant, gjithmonë me ide të reja, redaktori shumë emisioneve, kryeredaktor një kohë dhe largimi i tij për në moshën e pensionit sigurisht la një boshllëk në redaksin, e pak a shumë jemi të gjithë nxënës të Skënderi Raufit, që nuk u kursyet të na japë si një profesor i duruar dhe i mirë këshilla për gazetarit. Unë jam shumë mirë njohëse për këtë, isha një nxënëse e devotshme dhe adhuruese e tij. Por dua t'ju them edhe diçka tjetër. Emisioni që mbajmë ne sot, Të Varkiv, është pikërisht ideja e Skënderi Raufit, i cili hapi një cikël që nuk zgjati shumë në fakt për arsye teknike, të quajtur rikujtime, ku e pasuroi edhe me studio. Pikërisht ky emision Të Varkiv është vazhdimësi e atij emisioni, duke u krijuar më vonë mundësia për të nxjerrë më shumë arkiv. E ndjeva si obligim ta vazhdoj këtë emision. Duke i uruar çdo të mirë dhe një falënderim të veçantë Skënderi Raufit, ju uroj dhe juve natën e mirë, faleminderit që na ndoqët.